i detyrim si parlamentar, si parlament, si qeveri, që të interesojemi për të drejtat e shqiptarëve kudo në botë. Këtë gjë e ka çdo shtet. Pse ne duhet që ta kemi këtë detyrim dhe të drejtë, ndërsa shtetet e tjera për pjesëtarët e paketave të tyre mos ta kenë? Duhet të çlirohemi nga këto paradigma. E kuptoj. Megjithatë, për mos të hedhur benzinë zjarrit, por dua të mbetem pak te zgjedhjet e Imarës. U fol në fakt për Petro Belerin, për të birin e zotit Beleri, por u zgjodh një zotrim me emrin Petro tjetër gjikuria. Pse nuk u zgjodh Petro Beleri, 25 vjeçar në fakt është i ri? Ishim në një komunikim intensiv me komunitetin dhe janë propozimet e komunitetit. U diskutua edhe mundësia e kandidimit të zotit Petro Beleri, por ishte vetë ai i cili nuk dëshiroi që të përfshihej në betejën elektorale të 4 gushtit. Dhe pas përfundimit të këtij komunikimi, i cili nuk ishte vetëm me komunitetin lokal, por edhe me shoqatat përfaqësuese në emigracion si në Greqi, edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, konkluzioni ishte që të kandidoj një Petro tjetër, po aq i mirë, Petro Gjikuria, me origjinë nga Dërmiu, një familje e përndjekur politikisht gjatë viteve të komunizmit, e internuar në Fier, pas viteve 90 punoi përkohësisht në Greqi dhe shumicën e kohës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku më njëherë pas viteve 90 gjetën edhe gjyshin e tyre. Pra është një familje me rënjë dhe deg në Dërmi, me kontribute dhe nga ana tjetër me interesim të vazhdueshëm. Është nga ato rastet e ralla zoti Gjikuria që nuk ka humbur behar për behar që të vizitoj vendlindjen e ti, të qoj zërin e shqetsimeve të tyre në institucionet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, si individualisht, por edhe në përmjet shoqatave përfaqësuese, si që është shoqata, si që në anglisht, Himarioton Society. Po, shoqata e Himariotëve. Shoqata e Himariotëve të Amerikës, ku gjithmonë ka qënë në vijin e partë të përpjekjeve për të informuar autoritetet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, për të përcjell shqetësimet e komunitetit dhe kështu me radhë. Është shtetas amerikan dhe shtetas shqiptar? Është shtetas amerikan dhe shqiptar. Dhe shqiptar. Shtetas grek? Nuk e kam këtë informacion. Dakord. Ka përballë zotin Tavo. Si u duket kandidatura e zotit Tavo? Shikoni, mund të themi se formalisht është kandidatura e zotit Tavo, është kandidatura e zotit Rama. E tha zoti Rama, në fakt, ju referua dhe juve, tha. Pra, zoti Rama... Se doni një vangjel për punë, tha, zidin vangjel Tavo. Pas taj, tha, zidin vangjelin tjetër. Personalisht nuk prekem nga këto, po nuk mund të mos shpre shqetsimin se nuk ka vënd për gjuh, urejtjeje dhe për qarjeje. Juve shikoni se qëfar po ndodhë. Edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dy pretendentët për presidencën amerikane, pas asaj ngjarje tronditëse të atentatit ndaj zotit Trump, po përpiqen që të ulin gjakrat. Absolutisht. Ulni gjakrat, ulni gjakrat. Zoti Rama është në mënyrë sistematike, duke fryrë zjarrit në himar, thjesht dhe vetëm për të shërbyer interesave të veta, të cilat janë abuzive me himar. Çfar do të dija më thoni juve? Që kërkon Vangjel Dule në himar? Nuk jam qytetari këti vëndi, nuk jam deputet i parlamentit, nuk jam kryetar i një partije sa do të vogël, mos vallë duhet të kaloj nga sekretariati këshillit të ministrave të kërkoj vizë për të vajtur në himar apo në ndonjë vend tjetër të Republikës? Apo si ka mundësi kryeministri një vendi i cili ka dhe përgjegjësi ligjore për funksionimin normal të pushteteve në vend, për zhvillimin normal të fushatave zgjedhore, të thotë që njëri kandidat është i zgjidhjeve, tjetri është i shereve? Pra, nuk kemi zotin Tavo. Shikoni çfarë ndodhi në harkun kohor të 14-15 muajve të fundit. Kemi kandidaturën e zotit Goro, përfaqësuesi zotit Rama, përballë zotit Beleri. Shikon se humbet zgjedhjet e areston zotin Beleri 2 ditë para zhvillimit të zgjedhjeve. Pas asaj, për një periudhë kohore, në mënyrë krejt të papranueshme, vazhdon humbësi zgjedhjeve të drejtoj punët e bashkisë.